Kom lejt 2 javë. Prej ka kjar? Nga Gjermania. Ku, në cilin vend ke? Në Düsseldorf, a jam atje, këtë në Prishtin. Në Prishtin, po. Që ka po ndryshim prej vitit kalun kërë e ka në Kosovë? Ma mirë shumë. Që ka ma mirë? Po, qaj pasaportën kështë në zira, pas më prit, as kur gjithë pasaportën në zira, sa dhe më onë, nga shumë mirë, ma regullë së në Gjermani, ma spejtë së në Gjermani. A ke pagu e ekstra kjo një qenë? Ja. Ja, për 5 ditë u kryet. A të pritën mirë këtu familje? Fantazi, komplet. A të marrë dhe vitin tjetër? Jo, vitin tjetër, po me nëjë marrë mazë dhe muje, prapë.